se sa në rrezik është shoqëria, se sa në rrezik është familja, se në çfarë drejtimesh është duke shkuar koncepti i familjes, dhe ne kemi folur dhe do të flasim gjithmonë se ne si besimtar musliman duhet të jemi të ndërgjegjshëm, të vëmendshëm për ta mbrojtur familjen. Familja gjëja më e shtrenjtë me të cilin e ka furnizuar Allahu një njeri. Dhe jemi të vetëdijshëm se çdo propagandë që po bëhet, çdo stil jetese që po na ofrohet nuk është gjë tjetër vetëm se po kërkohet të shkatërrohet familja. Po kërkohet i ulet vlera fjalës baba, po kërkohet i ulet vlera fjalës nën dhe mama, dhe po përpiqet që njerëzve të mbushet mendja që të jetojnë jetën, ta shijojnë e të rinë larg përgjegjësive, e që duan fëmijët sepse kanë shpenzime, e që duan fëmijët sepse kanë lodhje, e që duan familjen kur mund ta shijojnë jetën e tyre sipas qefeve. Dhe kjo është ajo çfarë po na ofrohet më të madhe, dhe askush prej nesh nuk është imun nga fenomenet të kësaj natyre. Gjithsecili prej nesh ka kontakt me këto fenomene që po ndodhin jashtë. Dhe kur flasim jashtë, ne si musliman duhet kemi konceptin jashtë bot kuptimit islam, jashtë bot kuptimit të jetës e një muslimani, sepse muslimani ka parime të tjera për jetën e tij. Muslimani ka parime të tjera për jetesën e familjes së tij. Muslimani ka primare atë çfarë thot Allahu, dhe muslimani ka primare atë çfarë ka këshilluar profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Prandaj të dashur besimtar, për të mos përfunduar në situata kur cënohet jeta familjare, kur cënohet normaliteti i jetesës familjare, muslimanët duhet të marrin disa masa dhe të kenë për qëllim që gjithmonë të jenë në përmirësim të jetës së tyre familjare dhe jo në përkeqësim.